Yavruma Cilver. Yavruma Ali Mirşe Giravarna. Mirşo. Është i me një si bëqim urdhët të skenaristit të këti spektakli Ramazan Çeka e kam për të dyrë me kalëzut përën kur jam martu unë. I ka është fatkesi, si me thonë, fatkesi marë komtare, a ke parasysh? Edhe atë natë si jam martu unë, se pëson kërkush, unë s'kam fjetë dy nëtë me gjurë. I kena bo dashmet për parën e për boqe, unë kam boqe të më ditë shkodërës, edhe shkoj dashma dhe në kodërë e zyshtë më nëgjezit, me shku me fjetë ishte morë, u do të me qu kusinja, tepsinja, legena, pjata, peruje, lungje, shtruje, kardika, tavonina, edhe mi bo vëzër me me pastru shpin, me ra me fjetë për morë, tha shajtëse të më flej, në shekë, erë shekë, prek punë, ejte, për të durovat dhe në nëmi vësh, e keni parasysh, o zëtë kur për erët, e? Njatë natë, s'pa duk ti në mua gjatë se njatë natë. Sa pa pëhën gëtë me shku me vjetë, kur vjetë urdhën prej Komitetit Partijë Shkodrës, me shku bashkë me aktorin e Malzëv Deda, me shku në rosëm, se kanë orë të parti marxiste, leniniste, motra, si i kena pose, vajza onër që vajza tëzë që kena posta, da? Unë zeshë me shku hiqë, baba, agja, daja, me shku se t'kan hek prej punet, unë dëtërova me shku në razëm Shkodrës, marxist madhe, me shku pa fjetë me gërëmër. Shkova atje, para se me shku të banketi kërësor, shkujem të klubi ajnëve t'i kena thanë atje, edhe marë me dhjën zefi se ka kanë ka kënë edhe prosperitetin modhë Shqipënije, ka kënë pasanije modhë, për? Për si marë, edhe marim të dy bashkë me zefin për gjysë, një djallë bebe nushtjet, edhe dy teke rakitë të linjash. Vjetë sekretari Lenisi Rathit, në shef ne e në të gazet, me zirri të djathin kom, u dojtë me maj djathin me mërtek më matartash. Për të qam pritë të zëtë. Pritë mërë dhe të mësharë mërë dhe të mëspili dhe të mësharë i ma, që për ju piju një një qëkatë përgëmëshme. Kërë përna me një pjatë, me një letër sipër, aja letër i kështë borë në nërështu, e hapim në koshë për të kocësh. Usi kështë po në jetë teme, së më një mërdu në vitët të dhëtë, asë kështë hëmë, asë kështë po kërë. Që e mërë i thëmë të, janë dhe të përgëmëshme, koshë për të kocësh. Pa të vjenë marë si më bjenë sëndët i mu, kosh për të kosh është ka i kashë. Kur kam nërë shkodër kosh të i kashë, ti më bjenë... Na të të pi kafe të i lokal, vjenë besa. Na unë thëtë, po janë, po është sotëm që i kam shtyrë, thëtë, si tukem. Unë të e pa mirë marë besë. A jam i ajon, po, jam marë besë, jam shkënqyshëm. Mëshef, marë mëshef, jo më mërbeth e mirë. Po pëse e thamon, lena ma që më ka gjithë në të. Që ke mërbeth? Nuk më binë vëndë më. Që ko i kam thëtë në gazetë, mërë me i vu, mas të rëndhejnë gushme. Mas 10 minutash, me rëshoqë që në telefon. Po pesi thëtë, hojtë se ke marë dhëmë të popës. Një plak në shkodër një mëmbët vjeshe, i kishtë e fmit në migracion, fmit së përbyt që ma për te, as me qurë lek, as me mërë në telefon, as a i laks i mërzitet jeta. Pyt një mjek që kishtë në palat, i thëtë ati i mjekët, doktor, thëtë, pash zëtën, thëtë, ku ashtë zemëra? I thëtë doktori, zemëra ashtë dy kishtë në nëcitës. E falim e dhezë, për që duhet me, kanë thëtë të dhimë në shpion. Që e lepë në dhimë në shpion. Njitet në traga mas 5 minutash gërset pushë. Njitet në tonë pavadin nëllë, kishtë e gjujtë kja praga vetin dë gjeshtë në nëcicë.
Ka dhe vdic, e? E? Vdic? Ja, qysh e ti dhe e ploga, ti komet të bollë. Dhe ke parësysh për, e të nëllë dhjeqe, përse, që me thonë, i ka pështu mirë ku bazunit, për pa ka këtë të plasë ku benizunit. Në gja, unë kam një historisin ku anotën në Amerikë, në fakt, në shumë dhënë e kam diftu, po mas ja për televizor për diftaj prapë. Unë marrë me dritare e dyrë të Radominit, edhe montojmë Manhattan. Shkojmë në është një zagen, kishim dy dyrë me montu në katë tri lajtë. Dyrë ishin kaj 104 inqe. Shkojmë të liftin, të ashenësori, marrë me i fut nuk i cente. Ashenësori ishte 90 inqe, që me banë katë tri lajtë. Ecë, shkojmë katë 29. I thamë rështi, të është do me të thamë të lojnë. Njëtë mirë e njëtë keqë. Lojnën e mirë pojërë. Jenëm katë 29. Rokë e posaj mu, e të marë shatë keqën. Po lojnë i keqë, kena nga të rrë building. Të është e nga kja sofrë Shqipës, e cila mëte për zakonisht i kushtohet kantorve, po pashtë nëse dhe një shok të emin kantor, i cilin përqen mu, po i përmën mëndë i përqen edhe ju, Eduard Jubani. Këta orkestantët ka një vestkes, shkujnë në përdasma, nuk ju detë me hëmë me pi në përdasma, pa dojnë me shku në mjesë dhe në përklube. Tu ka njën në klubi, shkujnë të një shpi shkodër, ishte një femen, në ndërë jo shkdo, se ka dhe në shkodër në një, se së shqudit është të në shkodër dhe të këtë një, e. I thët Eduard dhe të hopin veglet, i hopin veglet, edhe fillon Eduard dhe këndon. Moj Zanusha, besën të kam lanë moj, fjallën se të du, kure more tumen, pse s'me pyte mu. Besën të kam lanë moj, fjallën se të du, kure more tumen, pse s'me pyte mu. Aja kishtë të dojnë balkon me zilë tumen. I thëtë, ma maj rritin pak. Vashdën orkestra introduksionit. I thëtë, ere kam pasken, dikur kam lanë nëm, kur kam njoftën tomen, ke kenë në të satan. Një shkotëran hap një qepaptore për balë bankit, në pijatë. Edhe shqitë të qepatë. Vjen një shokë e i thëtë bashkë, në e një thëtë, apo mi e 50.000 lekë përqë. I thëtë kjoj qepaptores, në gjatë. A shetë një atë për balë, po i thëtë, kam bankit. Edhe kam kompromis me te. Qa ke kompromis? Unë mas me lanë le kujt, edhe ata mas me shqit që bapë. Një darësëm shkodër, i zotë i shpijës shkën i thëtë orkestrës, pa shëtën si i bëma thëtë, kam një tavolin një atje thëtë me frances. Kanar prej francet, ju pakdoni thëtë kom shqiptare, pa ata nuk barin veshtet. Asi i fjallë, a dini ne i kanë franceze? I thëtë këtë drejtu si orkestës, po pëse të ka herë në burë, ku janë për të dhe, janë dhe të valina atje dhe. Shkën orkestëa me vejla, ne i bashkëpin qëj të valinës me francesë, edhe fillojnë, si francesë i vodullje, hajde shpire dhe rivene, si francesi lomë një, hajde shpire dhe rivene, në kanale një gane gjene, o francesi lomë një. Shtë dhe se, këna me darë prëmë tukët,